Festa në liri, pas taj privime. Franca ka vendosur të ashpërsoj masat kundur koronavirusit nga 3 janari, me shqetsimeve për përapjën e variantit Omikron. Puna nga shtëpia do të bëhet e detyrueshme për ata që munden, dhe grumbullimet publike do të kufizohen në 2.000 persona. Me gjitha të nuk do të ketë kufizime në atën e ndërimit të viteve. Lajmi vjendër sa Franca më shumë se 100.000 infektimet të reja, numri me i lartë i raportuar në vend që prej shpërthimit të pandemisë. Infektimet me koronavirus po të dyfishohen gjithdo dy dit. Do të përbalemi me një mega valjë rastë shtë reja. Regulat e reja përfshin gjithashtu ndalimin e konsumimit të ushqimeve në mjetet të transportit për distancat të gjata. Klubet e natës do të mbeten të mbyllura dheri në njoftimet të mëtejshme, ndërsa kafenet dhe bare do të ofrojnë shërbim vetëm në tavolina. Mbajtja e maskave do të bëhet e detyrueshme në qendrat e qytetit, sa ka ishkoa e marjes e dozës e tre do të reduktojt nga 4 në 3 muaj. E ti që duket si një film pa fund, por një vit më parë në njësëm fushatën e vaksinimit dhe tani jemi populli më i vaksinuar dhe i mbrojtur në botë. Edhe shtetet e tira Europiane për shtërngojnë kufizimet ndërsa a varianti Omikron po pushton furishëm kontinentin. Gjermania do të kufizoj grumbullimet në palestër, pishina, klubenate e kinema, duke lejuar një maksimum prej 10 persona të vaksinuar. Greqia ndërko do të kërkojnë bëdhe në bareve dhe restoranteve në mesnat dhe në tavolina do të lejojnë dhe në gjasht klientë.